unë jam impresionuar nga puna që keni bërë. Ky kongres vazhdon të plotësoj një nevojë të madhe për hulumtimet dhe punën e studentëve për të paraqitur në forumën ndërkombëtare në Rejan. Jemi të lumtur që sot përfundojmë punën e disa muajve nga studentët dhe mësuesit tuaj. Sot shohim ëndrën tonë të vërtet për një aktivitet që bashkon elitin e ardhshme mjekësore nga mbarë Kosova dhe bashkësia ndërkombëtare. Një qëllim i rëndësishëm i këtij kongresi është të ndihmojë studentët e mjekësisë të përgatiten për rolet e tyre të ardhshme si mjek në vendet e tyre. Nuk ka ditë që Universiteti i Prishtinës nuk ftohet në një event si ky. Por lejoni që tash t'ju përgëzoj edhe kisë komësin që edhe dje në ditën e mamive, po edhe sot në organizimin e këti eventi, po e shoh salën më plotë se asnjëherë dhe interesimi mjekve dhe i punëtorve shëndetësor, por rritet gjithmonë edhe më shumë. Universiteti Prishtinës inkurajon të gjithë punëtorët shëndetësor, duke filluar nga por duke filluar edhe nga studentët tanë të Universitetit Prishtinës, studentët e infermieris, mami, studentët e mjekësis, stomatologjisë dhe të fushave të tjera, që punën e tyre profesionale, shëndetësore, mos ta mbajnë në sirtarët e tyre, por ta shpalosin në letra për mes të projekteve të ndryshme dhe hulumtimeve të ndryshme shkencore që Universiteti Prishtinës do t'i përkra si gjithmonë. Unë e vlerësoj si shumë të rëndësishëm këtë aktivitet që po bën KISCOMS dhe partneret, dhe them, jam i lumtur që më në fund edhe Kosova po krijon kuadra, po jep kuadra për nevojat e tregut të bashkimit evropian, sepse fundja është edhe pretendimi joni që pavarësisht se si racë jemi evropian edhe si territor, si gjeografi jemi evropian, nuk duhet të ndjehemi të diskriminuar, por në këtë kuptim duhet të ndjehemi të barabartë edhe në kuptimin e dijes me a qytetarët e tjerë të bashkimit evropian. Kjo në kupton që edhe studentët më në fund e kanë kuptuar se një piece of paper është e parëndësishme, por që krahas kësaj duhet diploma të jetë ekuivalente me dijen, pastaj edhe njohja e gjuhëve të huaja që të jenë një garancë për të ardhmen e tyre. Kështu që po ta fatin që punimi im të zgjidhej edhe si fitues i punimit realisht i kongresit. Me që rast, më dha edhe nderit që ta udhëheq ose të jem president i kongresit të shtatë të shkencave mjekësore. Ne shpresojmë që ju ta shfrytëzoni maksimalisht qëndrimin tuaj në kongres për përfitimin e njohurive të reja, se dhe që t'indoni njohuri tuaja me profesionistë të tjerë shëndetësore. Ju faleminderit. Unë do t'ju lutem